O başlarından kadar. I need a full screen. Sharon, check on both. Bom. Okay, it's over. Okay. Po jo edhe një përshëndetje. Po jo mi se ardhje në kursin, dhe me thonë, digitor të digital marketing, kryesisht me temë se si të fillosh një karrierë në digital marketing. Ky kurs është sponsorizuar nga Akademia e Digital Marketing në Creative Hub dhe është krijuar nga Arlinda Kaloshi, që jëm une. Po flas pak për veten, unë jam menaxhere marketingut në Creative Hub, gjithashtu jam edhe HR certifikuar. Kam më shumë se 4 vite experience në industrinë e marketingut. Përveç pjesës së edukimit, do të thonë që jam në industrinë e edukimit, kam qenë edhe në pjesën e retail, modës, gastronomisë, kështu që më ka bërë pak më mbledh disa eksperienca në fusha të ndryshme të tregut punës. Ajo që është pjesa tjetër që jam edhe shumë krenore, është edhe pjesa që jam ligjëruse ose mentore për workshopin e Meta Ads dhe Email Marketing në Akademinë e Digital Marketing në Creative Hub. Dhe disa fun fact rreth meje është se unë jam një fanse e të dhënave, digitalizimit edhe edukimit. Me shta kjo është pjesa që ma bën punën me dasht hala ma shumë që e bëj, dhe me thonë pjesën e punës që e bëj në Creative Hub. E di që ndoshta disa prej juve e kanë një Creative Hub si emër edhe si akademi, po ndoshta e kanë pak të panjohur pjesën se çka bën Creative Hub edhe sanat e mrekullueshme që na jemi t'i bo. Disa fjallë sa që kur të një farë profili për përmbledhim, Creative Hub është një akademi e edukimit profesional, fillimisht është të melu në vitin 2017 në Shkop, tani në vitin 2019, Creative Hub patën fatin ta kemi edhe në Prishtinë. Edhe që nga shtatori vitit kaljum, na morën dritën e gjelbërt nga Departamenti Amerikan i Edukimit, ku u licensum edhe fillum Akademin Creative Hub Miami, e të ladinët në Miami të Floridës. Ajo ndoshta që ka e bënd të veçan Creative Hub është se nemi të vlerësum nga revista Forbes, dhe me thonë se me lusit tonë kanë qenë në listën e 3 më me ndikim në Evropë, edhe programi, do me thonë, një akademisë dhe biznes modeli që na sot e kemi, është vlerësu nga revista Forbes. Gjithashtu edhe nga Komisioni Europian, që është arsyeja dhe pse na e ofrojmë edhe diplomën europiane. Gjithashtu, pjesa që akoma më shumë na bën krenar, është pjesa që ne jemi akademia e vetme në Kosovë, e akredituar nga Departamenti Amerikan i Edukimit. Shtrohet pyetja se çka do të thotë kjo për studentët tonë, dhe të që pavarësisht edhe psa ta e mbojnë trajnimin në gjuhën Shqipe, edhe e mbojnë trajnimin në Kosovë, ata kanë mundësi që me marrë një diplom amerikane, edhe po me këtë diplom, me mujtë me punu, ose me studiu në Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Normalisht, ose një nëjmë i ketë që më me aldonë, juve është se nuk mundeni më bëtë digital marketer veç me këtë kurs dyditorë, sepse dy vjet nuk janë të mjaftueshme, as një muaj e as dy muaj. Në digital marketer duhet me i ditë të gjitha pjesët, ose të paktën minimalisht 4 deri në 5 pjesë të digital marketingut për më quajtë një digital marketer i kompletuar. Kështu që kjo është arsyeja edhe pse në Akademinë e Digital Marketing programi është ose zgjat 8 muaj. Arsyeja pse është kjo, shkaku që na modulet që i ofrojmë janë të gjitha modulet që faktikisht e ndihmojnë dikon me fillu karrierë në digital marketing. Duke fillu nga copywriting, e të njësh modul, dhe me thonë në akademi, email marketing, meta ads, duke fillu këtu përfshirën Facebook ads, WhatsApp ads, Instagram ads, Google tag, ads, analytics, search engine optimization, edhe digital marketing strategy. Unë e përqenë me e thirë akademi, dhe me thonë një përmbledhje e kurseve, sepse dalon akademia prej kurseve, akademia është diçka më profesionale dhe i mbledh dhe zgjat më shumë, sepse i mbledh të gjitha pjesët edhe mësimi është në mënyrë më të avancueme. Domethënë, kjo është arsyeja edhe pse këto, domethënë këto module cilësohen si kurse për shkak se zgjatin një muaj ose
2 muaj deri në 2 muaj duhet me zgjat për shembull kursi për Google Ads Tag and Analytics. Kështu që kjo është arsye edhe pse akademia është 8 muaj. Ajo që është e veçanta e kësaj akademie është se na ofrojnë 3 lloje të diplomave, domethënë është diploma lokale, e cila domethënë është më ekonomike për student edhe që lëshuohet nga Creative Hub, me të cilën sigurisht mundesh më konsumë në Kosovë. Tani është diploma europiane, ashtu si që ti ka më herët, nimi të vlerësuar edhe nga Komisioni Europian, kjo diplomë është me EKT kreditet, domethënë personat që e posedojnë këtë diplomë munden me punu ose me studiu në Shtetet e Bashkimit Europian. Gjithashtu është edhe diploma amerikane, po e njëjta gjë. Domethënë personat që e kanë këtë diplomë munden me punu në kompani amerikane ose me vazhdu studimet në Amerikë. Gjithashtu ka edhe shumë kompani që po punësojnë edhe remote, ti mundesh me qenë në Kosovë, po me këtë diplomë mundesh me apliku në pozita pune që kanë në shtetet e ndryshme të Amerikës. Njësën tjetër që ndoshta është na mundujemi në maksimum ose qëllimi kryesor që kemi na si ekip në Creative Hub është që me ndihmu që studenti mu punësu. Na i kemi dy mënyra që si punësojmë studentët. Mënyra parë është në përmjet referimit. Ka shumë kompani që vinë e Creative Hub dhe kërkojnë që na me referu një student. Sigurisht, na fillime që shikojmë cili student është i lirë për punësim, e shikojmë performantën e ti, edhe vazhdojmë edhe referojmë të kompania. Mënyra e dytë është kjo konkurset e punës që i kemi këto. Konkurset e punës, do me thonë, janë bëhen ose organizohen me bashkëpunim me kompani të ndryshme. Do me thonë, na e sillim kompani në akademi, ku ata takohen me studentët tonë, edhe ju jepet një projekt studentëve. Studenti i cili performon më mirë, e bën projektin më mirë, vazhdon në procesin e dytë të intervistimit, e cila është intervista finale, veç është e finalizume, dhe tani ndodh edhe punësimi i studentëve. Këtu kanë rezultu dy mënyra shumë të mira që studentët mund punësu, që është edhe arsyeja sepse shpesh që ne në rrjetet sociale që na zakonisht postojmë për studentët tonë punësu, success stories, ose edhe për konkurset e punës që i kemi. Ndryshe, po i ndajmë veç pjesën e akademisë, po edhe pjesën e konkurseve të punësimit. Na i kemi edhe përveç aftësive të forta, ose teknike që ja mundësëm studentëve mi mësu, e kemi edhe aftësit e buta. Qka i hena aftësit e buta? Normalisht, ti duesh me ditë se që është më prezentu si digital marketer, mas të kryush akademisë. Duesh me ditë që të projekte që i ke punu, mi përmbledh krejtën në portfolio. Kjo është arsyeja pse ne kemi kursin për portfolio. Tani normalisht që shme prezentu vetën CV, na i kemi kursin për CV. E kemi ndryshe ekstra për na i student para për qenë që me fillu si freelancer, kështu që na i kemi kursin për freelancing, e cili e mundëson dhe me thonë se si me fillu në freelancing, në Upwork, kërështë që mësot platforma Upwork, që shme marë pagesa, që shme marë projekte, që shme fillu një profil në Upwork, e tjere tjere. Gjithashtu ekstra e kemi edhe kursin për AI, duke ditë se marketingu sot kryesisht luhet rol edhe AI në këtë pjesë dhe ndihmon shumë në pjesën e zhvillimit të si operon marketingu. Na kemi vendosur me fut edhe këtë AI në si kurs. Çdo mënyrë studenti me koni përgatit edhe pa ato se çka kërkon tregu. Përsa e përket konkurseve të fundit, për ata që në ndjekin në rjetët sociale, vetëm mi kanë po këto logo, po gjithsesi blenë mu tek se 30 kompani që kemi bashkëpunu kanë qenë nga Kosova, ndoshta ishin këtu logot e IPCOS, e Foles, e Exponential Data, Studio Modernas, që dhe me thonë kemi bashkëpunu për këto konkurse pune, por gjithashtu në përmjet gjyrës tonë që kemi në Miami, kemi organizuar dhe 6 konkurse pune me kompani amerikane. Dhe me thonë, ekipa që është atje, gjatë gjithë kohës takohet me kompani të cilët përmundsojnë për shembull digital marketer ose në pjesë të digital marketingut. Edhe domethënë e cilën edhe mundsojnë që me u taku ajo kompani me studentët tonë në Kosovë ose edhe në Maqedoni, edhe tani realizohet edhe pjesa e projektit, edhe pjesa e funksionimit normalisht nëse studenti performon mirë. Ku janë studentët tonë sot? Ka shumë student, kështu që kur isha të përnu që të përnem, nuk e disha së cilin me tek më herët, po vendosa me përfshi pak se tri që
i kemi mundësu lukojmë ndimu në përmjet mënyrave të ndryshme. Për shembull, Eldione në këtë rast, e kemi punësu në përmjet referimit, dhe me thonë, sot dhe e punon si PR and Marketing Specialist në bankën BKT. E kemi Aridonën, e të lanë është punësu në përmjet konkursit të punësimit, si Social Media Manager në Sunny Health Tech. Edhe kemi Drinin, i cili ka qenë një ndër studentët e parë të Creative Hub, edhe sot dhe ka agjencinë vetë digitale, Kutiza, për ata që ndoshta e kanë dëgjuar më herët, edhe është edhe Head of Marketing, dhe me thonë në Kutiza. Ka shumë student tjerë, po thjesht nuk mjafton edhe koha që se cilin me e pikve që vetë, për gjitha ta që ndoshta dëshirën në mësumë shumë për studentë tonë, mundë në shku, dhe me thonë në blog, që kemi edhe këtë pjegon historitë. Ashtu si që thash, në fund të kursit, kemi mundu që me ndimu gjitha tyre që ndoshta janë për fillim, që me fillu në digital marketing, edhe nëse për shembull dikush dëshiron me vazhdu mu avancu akoma më tepër, unë këtë mu bashku në akademin tonë të digital marketing. Ekziston një ofertë shumë e mirë që kemi për momentin, e cila që super early bird, edhe e cila gjatë deri me 10 shtator, kështë është i bjesë sot një javë për fundën, ku ju mund të mu se cilën diplom që dëshironi për 300 euro me lirë. Dhe me thonë, kjo është një pikë që e ofrojmë, dhe me thonë, vetëm në këtë pjesë të sezonës. Qysh mund është me morë, është në përmjet website-it, duke apliku, dhe me thonë, direkt në website, edhe tani na e morim aplikimin tëndë, ose në përmjet telefonit, adresës edhe rjetëve sociale, ku ekipa jam është dhe gjithë kosë e gatshme mu përgjith me gjithë pytja i që ju mundën e me posë në këtë aspekt. Okej, okay, tash vazhdojmë tek pjesa ndoshta që më shumë të ju intereson, e cila është se si me fillu një karrierë në digital marketing, e sidomos nëse ke zero experience. Me të tregu drejtën, kur kom fillu në fillimisht apo dëgjona mirë apo më s'kona e problem, për para të me fillu tek pjesa më rëndësishme? Po mirë, po dëgjosh. Okej, okay, super. Edhe prezentimin e shenit? Po. Okej, okay, super. Atëherë, në fillimet e mia kur kom fillu, nëse më të fillim, po e vetë një sanë që kom ditë ka qenë qysh me qenë një faqe në Facebook edhe qysh me postu. Ku kom hy në industri, dhe me thonë e kom pas se marketingu digital është shumë a shumë se veç me postu edhe me pas një faqe, dhe me thonë në Facebook. Edhe është ka shumë interesant se kur e kom kuptu, që të komendu që jam e vetë mja që jam të fillu për i zeros, edhe duke qenë se unë në drejtë fakultet nuk e kom post marketing, kom dyshu se a ka me mujtë me bu. Sot, përshkak se ndoj industrin me shumë njerës tjerë, specialist tjerë, jënë senior, dikur shko adin si në vetë, edhe kejtë ku kom besedu me ta, gjithë shumica kanë thonë që kam fillu për i zeros edhe ata, dhe më thot nuk është se kam post në i background në universitet, ose dikur shka post, po ndoshta tjesht e kam mësu edhe vetë, dhe me tonë ma vonë, jo në fakultet, sa në trejnë të rejat marketingut. Kështë që nëse one, që këm pas zero experience, dhe me tonë në marketing, përveç që shme tjeni faqe, edhe gjitha të njërës tjerë që sot jënë sukses shëm, nëse kanë mujtë, ata me bo, edhe jo këne me mujtë, vetëm mjafton puna, edhe përkushtimi, edhe gjithkosh mundet me fillu me një karierë që është një ndër karierat më të mira për momentin. Ashtu se që dhene, kursi ndohet në dy dit. Ditën e parë, dhe me thonë, kemi shku pak ma general, kemi mësu pak ma teoretikisht, duke qenë se duhet në vëjtet fillimisht me e ditë mu njoftu me marketingun me përgjithsi. Tani dita e dytë kam e qenë me, dhe me thonë, pak ma shumë praktike, kemi shku me shumë teknikat, edhe për se të lëm pjesë të marketingu digital, kemi mësu disa hapat si me fillu. Sot agenda është së pari me ju tregu si duket një karrierë në digital marketing. Normalisht është interesante për ju me po se si, dhe më thonë, që ka bën një digital marketer, edhe si qysh është një karrierë në të. Normalisht pjesën e dytë kemi me vazhdu edhe pjesën se qka është digital marketing ose marketingu në general, shkaku se është shumë e rëndësishme që në momentin që dëshiron me fillu një karrierë, fillimisht me ditë se qka është që ajo që e të e bote, sepse shumë njerëz e ngatrojnë ditët sotme. Tani në pjesën e tretë kemi me fort për hapat të cilat unë personalisht ju sugjeroj juve për me ndjek, për me fillu dal nga dal në digital marketing. Po fillimisht që të ndalim se si duket një karrierë në digital marketing.
Në ditët e fundit, ndoshta edhe pse ka dalë sezoni i fundit i këtij seriali, ka pas njerëz që më kanë ka thirrë dhe kanë pyetë se a është për një jetë një marketeri sikur te Emily in Paris. Një ndër pjesët që mund pëlqen më shumë të që ofron marketingu, aq se të ofron me punu me industri shumë ndryshme. Në thonë, ti mundesh me punu në industrin e modës, mundesh me punu në industrin e turizmit, mundesh me punu në industrin e gastronomisë, hotelerisë, edukimet. Kështu që ke mundësi me prek gjitha të mirat e kësaj bote nga pak. Edhe e mira e kësaj është se ti keme qenë personi parë që keme provu qatë produkt ose qatë shërbim që një kompani është të dashë me e lansu në trek. Plese, si marketer, fillimisht është nevojshme që ti me provu qatë produkt ose qatë shërbim edhe me e gjithë mënyrën e duhur se qysh keme prezentu, qysh keme e promovu qatë produkt ose qatë shërbim të audienca. Kjo është një mirë tjetër. Pjesa tjetër që mund pëlqen është gjithashtu janë udhëtimet. Ti kemi pas kur punon ndoshta me kompani të huaja, kemi pas shumë nevojë me udhëtu, ose kemi pas në një event që cilën kemi ti kemi marr pjesë. Kështu që diçka ka më qenë shumë e këndshme, kemi taku me njerëz të ri, kështu që është vërtet një, sidomos për dikon që është moshë 3, është një profesion shumë atraktiv. Në të mëllë e përmendu me të vjetë një ndër udhëtime që i kom pas ka qenë në Katar, ka qenë një udhëtim që më kanë ndihmu shumë me u rritë në pjesën e profesionit që une e kam. Që që paka shumë është jeta si kur tek Emily in Paris, për gjitha të që e kanë shikur serialin e dhimë për që po flasë. Së pas një studimit fundit që e kanë bo online, po edhe së pas u ljumëtimeve që kumë bo në portalet të ndryshme të huja, po edhe në të Evropë, dhe me thonë edhe në Amerike dhe në Evropë, karierat e digital marketing më të mira janë goxha shumë, po përgjithsi digital marketing si karier është shumë e kërkume, po 5, për cilat unë e mora dhe i zgjeda vetëm 5, për me o sigusat, janë këto që vjanë edhe ishte në këtu në këtë pjesë. Kjo është e bazu me ullumtime që i bazu me tek rrugat që i kanë, rrugat vjetore, edhe në bërë që asaj të me thonë është bërë radhitja. Unë i mora vetëm 5, po besëm një të gjitha pjesë e marketingu të sot po kërkuen. Cilojmë prak është pay-per-click specialist, dhe me thonë është një karierë, dhe me thonë që mirit me advertising online, për këto kam e folje dhe më gjithë më shumë. Social media manager, besoj që tash më krejt e dim, content marketing specialist, me ditjen e TikTok-ot, si video content platform shumë e njohur. Është rritë edhe nevoja shumë për content marketera, gjithashtu edhe për kontentin e shkruam, si blogjet, artikujt e ndryshme, PR të ndryshme, etj. Edhe për këto pjesë është rritë nevoja shumë. SEO specialist, search engine optimization, ose procesi për me ranku sa më lartë në makinat e kërkime, gjithashtu është një karierë shumë e kërkume. Të janë, dhe me thonë, 4 që vinë pas një karierë të mirë, dhe me thonë, në të janë specializimet që ndodhen në digital marketing, që ti mundesh me zgjedhë për shembull me për pay-per-click me punu ose mundesh me zgjedhë vetëm për social media manager. Po normalisht karriera që paguhet më shumë ti është digital marketing specialist, i cili i përfshin të gjitha pjesët e marketingut ose të paktën ka të deni 5 minimalisht. Normalisht kjo arsye pse këto paguhen më shtrejt ose ti ki vlerë më shumë për kompaninë, ki më shumë aftësi, edhe kjo të bën më të vlefshëm trek. Karierat që ka disa marketingu unë i pëtika pak më herët të slajdi më hershme, po janë edhe disa tjera që më shahen më statike, është pjesa e kërkesës në treg. Më slatë më për portalet të huja, që gjitho, dhe më thonë, gjitho kund e ki një rol pak të në digital marketing që kërkohet, po edhe në portalet kosovare, dhe më thonë, nëse shkojmë të Kosova Jobs, ose Telegrafi Jobs, ose po portal pune, në faqën e parë, dhe më thonë, gati çdo e dyta ofertë pune është në lidhje me digital marketing ose marketingun në përgjithësi. Dikush kërkon social media manager, dikush kërkon email marketer, dikush kërkon content marketer, bile së fundi e poshtë edhe një ofertë pune që kërkojshin TikTok manager. Ishte një pozitë komunisi content manager që është pak ma gjithë përfshirë edhe kontenti shkrum edhe kontenti videot, po TikTok manager ka qenë hera por dhe më thonë që
rastisa një kombajnë në Kosovë me kërku, dhe më thonë, një person vetëm për TikTok. Kështu që është një karrierë shumë e kërkume, shkaku që sot kompanitë thjesht nuk munden me operu nëse nuk ka një prezencë online. Para pandemisë, në Kosovë kemi rastis ku kemi pa kompani që alo kanë bo broshura letrës, ose kanë bo postera në mure, ose gjë që alo përdorën, po thjesht që aty e kanë pas fokusin, ose dikush thjesht nuk ka bo, ka shku veç ka bo direct sales, ka bo shitje direkte. Tek pas pandemisë, u kuptu që digitalizimi është e ardhmja. Edhe pa një prezencë online, thjesht një biznes nuk mundet me operu, edhe mundet me fitu shumë a shumë se sa ka fitu ma heret. Ndërse mu me thonë janë disa shembujt ndryshëm në Kosovë, që dhe me thonë kam pas dhe dyqan fizik, po krejt pandemi u mbëllën, edhe ata u dosh me kriju një dyqan online, ku kam pas shumë a shumë shqitje se sa kam pas para pandemit. Që që është diçka që kërkohet, edhe thjesht sot kompanit nuk mundet me i këti fakti. Një pjesë tjetër që është rëndësishme, normalisht meritjen e kërkesave rriten edhe pagesat. Edhe se për Kosovë nuk është se kemi donat sakta, se donat sakta se sa është rroga mesatare vjetore për një marketer, duke qenë se une personalisht për eksperiencës tam, po edhe me bisedat që kom bo me njerëz që i kom në industri kolektimit, është kemi arritur një përfundim se mundet me qenë për bazikja ose statusja për një junior digital marketer fillon prej 500 eurove. Normalisht me rritjen e viteve në eksperiencë, po edhe me rritjen e aftësive, ti mundesh me dalje dhe me rrit rrugën edhe në Kosovë, do të thonë mundet me shku rruga shumë më lart se 1000 euro. Tek pjesa, do të thonë, e Evropës, ku donat janë më të sakta, duke qenë se ti me digital marketer në të vështë nëse e ki certifikimin europian ose certifikim amerikan ose qëfar dolloj certifikimi në i shtetit, ti mund është me punu dhe me thonë në cilin do vend të botës, që ti e ki vetëm jafton që ti me po që të aftësi edhe që to dhe me thonë që të kualifikim. Dhe me thonë në Gjermani, rruga mesatare vjetore shkon prej 30.000 euro deri në 55.000 euro, Francë shkon prej 28.000 euro deri në 50.000 euro, Suedi prej 31.500 euro deri në 52.000, Itali nga 24.000 deri në 44.000 euro. Këto janë shifra shumë mira, edhe për dikon që vetëm e bën eksperiencën edhe dhe mu fut në tregun e huj, mundet shumë let me arrit. Kjo ndodhe dhe me onë të freelancing, që është një tjetër benefit që e ofron digital marketingu. Për shkak se digital marketingu cilësohet si një karrierë që më e përshtatshme e mundshme që mundet mu bë në mënyrë freelance. E mira e kësaj është që ti mundesh mu bë shef i vetës. Domethënë ti punon vetëm project based. Mundesh të punosh vetëm në anë të projekteve. Sepse domethënë e shehin ekip platformën, mundet me qenë platforma Upwork ose Fiverr, edhe vetëm i zgjedh çat projekt që ti dëshiron me marr. I zgjedh orët e punës kur ti do të punu, ditët, edhe normalisht vendin ku mundesh me punu prej kudo. Gjithashtu për me marr projekte freelance ti mundesh shumë lehtë edhe nëpërmjet komuniteteve lokale që janë online. Me sa e dinë Kosovë është trampolina që godja ofron, domethënë oferta pune për digital marketer, domethënë është mundet me qenë një start i mirë për juve. Është edhe manjak të teknologjisë, është edhe Network Prishtina që e përshë që po postoj njerëzit që janë të kërku projekte, domethënë punojnë për projekte dhe thjesht dëshirojnë të marrë klient. Mos harojmë që është edhe LinkedIn, ku edhe nëse të punu, ofertat e punës aty vinë, dhe me thonë gjatë gjithë kohës. Në fëton pak të jemi ndërtu edhe brandin tënë personal në këto platforma që me mu njoftë prej njerëzve dhe prej rekruterve. Një tjetër e mirë që shumica njerëzve pëlqejnë, mos shumë të, është se për me fillu në digital marketing nuk i nevoj me i shpenzu 4 vjetë në fakultet, ose nuk i nevoj për një diplom universitetit. Pse se të është një karrierë që mësohet, dhe me thonë, edhe në përmjet shkollimit profesional, që është për shembull Creative Hub. Mund është me mësu online, në përmjet kurseve, anglisht që janë, po edhe në përmjet tutorimit, dhe me thonë, me privat, që i bëjmë me profesionalist fushës. Në Kosovë nuk kam emrat, dhe me thonë, nuk një dikën që ofronë tutorim privat, po nështë anëse e shetë që dikush është
në LinkedIn ose ku do të qesh i fort në punën që bën, mundesh me kërku domethënë prej ti ose saj që me të ofru të rrim, nëse ofron normalisht edhe ai personin. Por që e mira e kësaj është ti në vend se mi hub 4 vjet në universitet me provime, me domethënë me ligjërata të gjata etj. Dhe me teori, që sepse jam informuar se marketingu, fakulteti i marketingut këtu në Kosovë goxha është teorik, thjesht ti përgatitesh për trek shumë më shpejt edhe madje edhe gjen edhe punë shumë më shpejt se 4 vjet. Kështu që është diçka e mirë për me e ditë. Çdo karrierë ka benefitet, po i ka edhe sfidat e veta, për jetës së vërtetës. Normalisht, unë kisha dashur që me e ndamë juve edhe këtë pjesën e sfidave që mundet me u balla faqu. Digital marketingu nuk është aq i lehtë sa thonë njerëzit. Kush të thotë se është karriera më e lehtë për mu bo, është katren, sepse një si një person që jam vetë në marketing nuk është e tillë. Pjesa teknike dhe me thonë është pak sa sfiduse. Dhe me thonë, nësë dhe mështë si e në fillim, është dushme konë shumë i vëmendshëm, dhe me thonë edhe vazhdimisht me trial and error, dhe me thonë me provu edhe me dështu dhe i sa t'ja kapsh dorën. Pjesa tjetër është që është si një loj bigjozë, dhe me thonë, kur je në digital marketing, përshkak se najherë kamponja që ti me ndonë ka me qëku mirë, dhe me thonë si maketë, ose najherë kampanja që ti me thu, që kjo s'është ndërsa më e mira që kumbo, por që ajo kam e performu mirë. Në me thonë është si një falloj bigjozë, dhe me tërgu drejten edhe kësot, edhe pse kam unë eksperiencë në marketing, ka raste ose ku përvoj diçka tri, dhe me thonë që luj e dhone me bigjozë me fatë, dhe i sa tja që qëllojsh, normalisht. Tjetër që ka është pjesa nështë pak ma fiduse është që brandi është fytyra e kompanisë, edhe na si marketer jemi përgjegjës për atë brand. Për shembull, nëse dikush ka bo gabim të shitja, një konsumator ka pas një eksperiencë të keqe, në ashtë të blej një produkt, edhe hyn online edhe shkru negativisht, edhe ose ta jep një Google review të keq, është përgjegjësia jonë si marketer që me përmisu qatë gabim, dhe me thonë edhe me e rujt qatë brandin, ose që e kemi ndërtu. Tëpse, është shumë rrezik, domethënë në momentin e fundit mundesh me e hub, sepse njerëzit vendosin në podium, po edhe njerëzit të zhvendosin prej atje. Kështu që ti duhet të gjej një mënyrë për me qëndruar gjithmonë në podium. Një pjesë tjetër që për mendimin tim është këto tjera sens janë thash të kjo pjesë, është se çdo kush e ka opinion se si mundesh me bë punën tonë më mirë. Domethënë gjatë gjithë kohës kemi balla faqu me klient, me njerëz që kanë dhënë idea ose kanë thonë që kjo nuk është mirë, ose të kamë të avon një kritik, ose një feedback, kjo shumë të knaqëm. Po, një ndërsanje më e vështirë është edhe kjo pjesa që thjesht, është shumë vështirë me asegu marketingu në dikujt që nuk është në marketing. Kërkon gërgja një farë kohë, një farë mënyre, sepse është diçka që na marketirat i dim arsyet, e shohin dhënat, i bëjmë ulumtimet e ndryshme, edhe e dim se që kjo është e mirë për mu bo. Po si është në herë mesajë të klienti ose të këshepi nuk shkona shru si gjithuat. Po që kryesora na me ditë të që ka përbëjme dhe nëse qaj stan e sile rezultate, kjo nuk partet ku një farë problemi. Po është diçka që kemi bala faqur nëse hem në digital marketing. Qëta shru është edhe një risk, sepse ke punë me para, dhe me thonë, finansat, departamenti finansave ty ta jep një budget, edhe ti me qatë budget mundet me qenë budget mujor, mundet me qenë budget vjetor, ti me qatë budget ti duesh me e planifiku se ku ka me qëku parat, se cila kampanjë, cila pjesë ndërsa ka me mërë ma shumë, cila pjesë ka me mërë ma pak. Që që kjo është pak një risk që mundesh me e balafaqu. Përshkak se është online, është digitalizume, edhe gjithë kush ka qalti online, diçka tjetër që mundet të ndodhë është se puna jote mundet me u kopju. Kjo nuk kam këshill se qysh me umbrojt prej kësaj, po thjesht është originaliteti gjithmonë është më i mirë. Nuk është keq ose nuk është gabim nëse ti inspirohesh prej dikujt, kështu që edhe ti mundohu me shiku se çka kanë përfumuar dikujt diçka, ti mundesh me e bë adjust në klientin ose produktin që ti e ke parë. Faktikisht e promovu. Pjesa që ka është sfiduese është edhe pjesa që ti duhesh me ardhë me diçka kreative për të njëjtin produkt ose shërbim çdo ditë vitit.
po që është pjesë e punës tonë, edhe duke mundur thjesht me ripërdor qatë përmbajtje që do kam parnjat, me shiku qatë për performanë, edhe me e zhvillu vetën atë mënyrë sa që me qëndru njajtë edhe mos me nahu pas një vetë. Tjetër është e përmenda që ndryshon shumë digital marketingu, dhe me thonë të qka më me thonë është se tenet që kanë qenë njohura ose të përdorën nga ma herët në marketing, sot nuk përdorën. Dhe me thonë, unë e më menë fillimit e mija, ka qenë shumë përdorën është anaj pjesë që sot nuk është e i kushtohet edhe shumë vëmendje. Qka është të nësishme është që ti me qëndru i përdisum me, dhe me thonë, me një rritreja edhe me i përdisu aktivitetua gjatë gjithë kohës edhe me posi qka përdojtë. Qysh mund është me bëkta është në përmjet lezimit blogjeve, podcastave, kurseve të ndryshme që mund është me marë, e tjede tjede. Tjetër është, ka është sfida tjetër është të rivarë prej teknologjisë, dhe me thonë, ki platformat ndryshme që ti keme i përdor, edhe cilat, dhe me thonë, najherë ka me posë romje, e më dojmend, jetë ka posë romje LinkedIn për 3 orë, ajo normalisht të kthehet, po ti për 3 orë je i blokum në aspektin e një nësë platformë. Kështu që po, këto janë disa nga sfidat. Po, ato benefitet që i përmenda me herë, gjithmonë i mbyllojnë në këto sfidat që dhe çdo karrierë i ka. Normalisht, për me e spjegu, dhe me thonë, ma mirë marketingu se qka është, përmesht është e mirë me kuptu se qka së është marketingu. Përshka këte unë kërë kumë fillu, po edhe sot ma bëjnë këtë pytje, është se, dhe me thonë, apo ti reklamon, do me thonë, kur i thëmë që mire me marketing, ti po reklamon në online, së përshën reklama në Facebook. Marketingu sështë reklamim, po reklamimi është marketing. Qka do me thonë kjo? Marketingu është një fushë shumë e gjanë, e cila është përbom prej shumë pjesë, përmena social media, përmena marketing, email marketing, SEO, këto janë disa pjesë të marketingu. E reklamimi hënë të kjo pjesë e marketingu, po nuk e definon tërsisht marketingun. Është njëjtë kur më thonë, nëse një arkitekt ndërton vesh një ndërtesë, vetëm po ka shumë punë masaj, ose një HR mirët veç me rekrutu, me punësu njerëz. Jo, është tek një HR hinë edhe trajnimi, zhvillimi, emocija performantës, hinë shumë sene që e ndërtojnë edhe bëjnë kompletu me qatë pozitë. Që që marketingu, reklamimi është pjesë e marketingu, për nuk e definon të sështë marketingu si industri apo si fush. Nëse vim me një, dhe me thonë me një teori që është studiu edhe që na është dhonë, është se marketingu është të komunikuarit vlerë të konsumatorët. Nëse ta shumë në nërna dhe i pësë krejtve, besoj se krejt kene me thonë, ke është me promovu një produkt të konsumatorët, është që me ju të regu konsumatorët se një kompani është të dhonë qëtë produkt, ose është dikush mundet produkti ju në mundet me ndimu ty, apo edhe të konsumatorit, normalisht për senet ndryshme. Po të shka në marketing cilët rreth konsumatorit. Fatkeqësisht shumë marketera, sot ja kanë bërë një farë reputacionit catch marketingot. Shkaku se ata shkojnë shumë, nuk fillimisht nuk e definojnë audiencën e tyre se ku duhet me operu, po thjesht më njëherë shkojnë edhe bëjnë shitje direkte. Kjo nuk është marketing, ajo është shitje. Marketingu është me komuniku konsumatorit tanë se ti e ki një vlerë, e ki një ndim për ta. Kjo mundet me qenë për shembull dikush ku ka problem me peshën, edhe normalisht dëshiron me rënë peshë. Ti fillimisht e ki një produkt, domethënë një lloj diete që je të ofru. Fillimisht e definon se kush po ka nevojë për me rënë peshë. Kjo bëhet nëpërmjet analizës së dhënave. E shikon se kush është, domethënë, vlerësi i tij ideal ose konsumatori i tij ideal. E mat atë edhe e dërgon te ta. Edhe nuk është kjo, domethënë, hey, merre çë dietë. Jo, çka nuk është mesazh marketingu. Marketingu, një mesazh marketingu është ja, nëse ti e ke probleme me peshën, na çka produkt mundet me ndihmu, ndoshta me rënë peshë për 2 ose 3 ditë. Ose kjo për shkak me fort për një blog, të qysh ndihmon është mirë për shëndetin, me rënë peshë ose me shtu peshë, varësisht se cilët janë kërkesat e personit. Kështu që kjo është marketingu është një komunikim që na e përdorim për me i tregu konsumatorit se ka nevoj për diçka.
Vazhdojmë pak tek hopat, të cilat unë ju sugjeroj ju me marë për me fillu në digital marketing. Fillimisht, është me mësu konceptet kryesore, më thonë me mësu pjesë të marketingut, me mësu se marketingu nuk është reklamim, por reklamimi është marketing, me mësu se çka bën digital marketingu në përgjithësi, me mësu pjesë të saj kryesore edhe 4 pitë e marketingut, të cilat janë një pjesë shumë rëndësishme për marketingun. Për pas të më arru të slajdit tjetër, a ka dhe kush ndë një pytja? Ose diçka që ka të pa qartë? Nëse jo, gjithësësi, në më thonë të kemi edhe pjesën e pytjeve, që kush do që ka në diçka, me thonë, mundet lirisht me në shumë mikrofonin edhe me e ndo, me thonë pytjen me neve. Ok, po vazhdem pra të pjesa e pjesët e digital marketing. Përveç reklamimi, dhe me thonë reklamimi është edhe kjo është një falje gjanë, përshka këse kemi reklamimi në përmjet, dhe me thonë social media, pay-per-click, në përmjet contentit e tjere tjere, këto janë pjesa e advertising në ndryshe që thuet. Pjesë e marketingu digital është social media marketing, që bësoj gjithë e dëne, është pjesa ku reklamimi, dhe me thonë, dodhë në përmjet rjetet e sociale. E kemi email marketing, e të la ndodhë, dhe me thonë, është ma personalizume edhe ndodhë në përmjet krimi të listave të emailave, edhe duke dërgu oferta të personalizume të audienca që ti e ki ndërtu. Është content marketing, dhe me thonë, ndështë marketingu që përkërkohet kogjasi shumë së funde, është marketingu, dhe me thonë, i shkrum, përmbajtja shkrume dhe përmbajtja e videove, po, dhe me thonë, janë dy pjesë që po kërkohen më shumë te për momentin. Tani është search engine optimization, është procesi që domethënë dikush ndërmerr për me e ranku websajtin e tyre sa më lart makinat e kërkimit, kështu që në momentin që dikush kërkon atleta për vrapu, websajti i tyre më dal i parë më radhit. Sepse janë godan në fakt procesi i brendshëm që zhvillohet edhe merret për me u realizu kjo. Tek pjesa tjetër është pay-per-click, është dhe me thonë reklamimi pagesë, Google Ads, Bing, Yahoo, këtu hynë dhe Facebook Ads dhe Instagram Ads, është PR ose Public Relation, dhe me thonë marrëdhënia me publikun, që nëbohet në përmjet shtypit, në përmjet influencerave, etje. Tani është edhe copywriting, që ka qëllimin tek pjesët e shkrumës dhe reklamimi në përmjet shkrimet, këtu për shembull hyjnë diçka më shumë marketing oriented se sa content writing, sepse dallon për content writing është diçka më shumë që është lidhur me awareness, kurse copywriting është lidhur më shumë me advertising. Domethënë, tek copywriting hyjnë shkrimi i posteve, domethënë reklamuese në ecave në Facebook ose display ads ose brochurave që domethënë marketing më direkt. Tani pjesa më e rëndësishme që është market research, është pjesa ku do me thonë definohet të kush është audienca jote, në cilat kanale ti duesh me promovu qatë produkt që e ki. Është e rëndësishme ku kuptu kjo pjesë, pëse tash shumica po thojnë, shumë njës, du me konë të krejt, do me thonë të krejt kanale, si në Facebook, si në Instagram, si në LinkedIn, si në TikTok, po thjesht duesh me prit një me e hullumtu audienca, ku është audienca jote. Se për shembull, nëse ti je të targetuar një mosh 50 vjeçare, nuk mundet çaj person 50 vjeçar me kon shumë, ndoshta ka 2-3 50 vjeçar që janë TikTok, po thjesht nuk mundesh me arrit marketing ose promovim nëpërmjet TikTokut nëse te targetuar një mosh aty. Normalisht duhesh më ulumtu edhe preferencat e çfarë audiencë ku preferojnë ata me e marrë produktin tënd. Kështu edhe kjo është shumë e rëndësishme. Tani kemi edhe mobile marketing, që hyn dhe me thonë marketingu me përmjet mesajëve ose notifications që vinë, janë disa stane që janë t'i provu treja. Katër pit e marketingut, to dhe me thonë në anglisht, product, price, promotion, place. Si fillimisht, normalisht ti dush me ditë se kush është produkti që ti e të promovu, qaj tu dash ti me promovu, qaj tu dash ti me ju dhonë njerëzve, qfar vlerë është aja. Edhe kjo vjen duke definu produktin që e ke tu e hullumtu, të e provu një atë vetë, të shiku se që shreagoj njerëzit me qatë produkt, edhe normalisht me orë me definu qatë.
Tani vjen, kur ti bësh krejt qëto lëmtime produkte, vjen edhe qmimin që i vendosë për ti produkte, ku gjithmonë faktikisht duhet që në takimet ku vendosë të qmimin një produkte, me marë pjesë edhe marketeri. Tek pjesa tjetër është promovime, dhe me thonë, cila është mënyra që ti keme e përdor për me e promovu qatë produkt që ti e ki për me e shqit. Pjesën tjetër është place, është vendi, dhe me thonë, ku keme e promovu qatë produkt që e ki. Që shtashtë duke ullim tu tregon, duke ullim tu audiencën që e ki, edhe të vjen me përfundimin e kësaj. Kështë janë, të janë katër pjesë kryesore që çdo marketer është një me ditë të dhe me shkurta merë përsi për një promovim një produkti ose një shërbimi. Ku mundesh me mësu më shumë për qëto termet, për qëto pjesë të marketingot, ma se osesh normalisht mundesh në përmjet artikujve të ndryshëm online, që është HubSpot, që mundeni me shiku edhe me Boris është edhe online, që gjatë gjithë kohës postojnë artikuj të ndryshëm vetë marketingu digital, që ka përdoret, që ka nuk përdoret, që shme përdoret diçka në produkt ose në nërstan, është hapat të ndryshëm se që shme përdoret për shambull business suite ose diçka në platform që ka lidhje me marketingun ose SEO. Pjesa tjetër është podcast, që janë gëtëgja një mënyrë shumë e mirë me mësu, sepse prej marketerave tjerë, që jashtë zakonisht këmë si të mirë anë mësu. Unë e jam dhe më thonë, jo shumë falë ndërru të krejt mentorave të mirë që i këmë pas, shkako që ato krejt kam punu, janë konë marketera vetë, edhe këmë su shumë a shumë se nështë që kështë amujtë me mësu në fakultet, ku dhe më thonë njëmë profesora edhe më shumë të e kam të orientu me këtë pjesën teori më shumë se sa ato që ka kërkon tregu. Kështë që podcast me marketerat njohër, një që unë personalisht e ngojë shumë është The Marketing Millennials, dhe me thonë është në Spotify, nuk e di në e platform tjetër, për Spotify është sigurt, ku mundeni me e dëgju. Është këgja është, ai Daniel Murray është themelusi këtij podcasti dhe ja zakonisht janë mësime shumë e vlerë. Për video, dhe me thonë ku mundi me këshyre digital marketing, janë videot e Neil Patel, është një ndër marketerat më të njohur për momentin. Këto mundeni me i gjetë në TikTok. Dhe me thonë veç Neil Patel edhe gjithçka ai fletëret, gjithçka e marketingu. Dhe me thonë, thjesht është i mrekullueshëm. E-books ose librat elektronik, gjithashtu janë një pjesë shumë e mirë që ju mundeni me mësu. Edhe librat këshu është Marketing 4.0, librat këshu që janë fizik, ka të librarit Kosovë ka gjithkon, është mësot gogja marketingu digitale dhe atje, mësot në disa teme të reja, jo në edhe librat elektronik, online mund është me gjithë shumë libra elektronik për digital marketing, një jemi të edhe në Creative Hub, që të vërtita e pytjeve të intervjistave për digital marketer. Kurza që është interesu, mund të me shku edhe me e bo download falat, dhe më thonë është nuk marim pagesë për këtë pjesë, edhe mund e një me e ledzuar dhe me shkretu. Ko, mund të me qenë diçka e mirë që mund e një me bo. Hopi dytë është me zgjedh specializimin. Unë e thash, digital marketing ofron mundësi të mrekullueshme ku ti mundesh me zgjedh me bo. Mos e shaq që një pjesë je më e mirë se një pjesë tjetër. Thjesht fokusohu në çatë pjesë. Do të thonë një shumë i mirë me social media marketing. Vazhdo me social media marketing. Do të thotë ekziston edhe kjo mundësi. Po ti do të thonë se e bën specializimin mundesh me konsumë një herë atë pjesë. Se nuk është të penalizon kjo pjesë. Normalisht se cila ka lidhje me njëna tjetrën, çdo kudo, po ka kompani që dhe me thonë, po më thënë vetë për social media marketer, ose veç për email marketer, ose veç për pay-per-click specialist. Për që ti mund është me zgjatë njënën për që tyre, që të pëlqenë mas shumë, të edhe që me ndonë që është pika jote ma e fort, edhe me vazhdojnë qatë pjesë. Një social media marketer, për him pak në detaje, dhe pëse për se cilën pjesë, nisër ka me folë, dhe me thonë, se që është me fillu disa hapa më gjënsisht, është dikush që i menagjon rrjetet sociale dhe kampanjat në to. Gjithashtu ndërton strategji, promovimi, këto strategji këtë ndërtohen në përmjet analizës në zonave. Gjithashtu është nëndëshme që një social media marketer me bo engage me audiencen në përmjet një përmbajtje need që mundet me pas. Të janë disa një përshkrim i shkurtër i social media marketer. Duhet me definu edhe këtë pjesë. Ka kompani që kërkojnë edhe content creation,
dikush e shënon social media marketer, po thjesht e shtojnë edhe graphic design atje ose content creation. To janë dy pjesë të ndryshme, domethënë. Kjo do të më qartu edhe nga ata njerëzit që i bëjnë këto postime pune. Se një email marketer nuk mundet, një social media marketer nuk mundet me qenë edhe graphic designer. Mundet me ditë nga shtarëtri bazike, që është mirë me i ditë, po që kryesisht kjo, dhe më thonë, varet edhe pe graphic designerit, është pozitë tjetër. Email marketing është marketingu që bëhet në përmjet emailave, sigurisht, është, dhe më thonë, dikush që kryon email lista, edhe ndërton kampanja duke dërguar ofertat personalizume të këto njës, të kjo audiencë që ka ndërtu, me ofertat, dhe më thonë, që i përgjigjen pyetjeve që ato kanë. Ato, se marketingu faktikisht është përgjigja që i jepet pyetjes të konsumatorit. Se çështë ti mundesh me ndihmu mu. Kjo është pyetja e parë që një konsumator mundet me pa drejt marketingu të kujt një kompanie. Pay-per-click specialist, gjithashtu një tash është një ndër karrierat më të pagurat momentit, janë proces për menaxhimin dhe klimin e kampanjave reklamuse dhe me pagesë në Facebook, social media, më thonë Facebook ads, TikTok, më thonë gjithë kun ku paguat, dhe më thonë me pare, është pjesë e pay-per-click specialist. Një social media manager, për shembull, mundet të pasë veç me menaxhu, social media mundet më pasë pjesën e reklamave me pagesë, po që pay-per-click specialist, më thonë, është, më thonë, një person që merret edhe në këtë pjesë, është Google Ads, Bing, Yahoo, këto e sa që i kanë edhe këto motor të kërkimet. Search Engine Optimization Specialist është ose SEO-ja, janë njerëzit që merren për me që punojnë për me përmirësu website-in në mënyrë që mu ranku sa më lart në makinat e kërkimit me një keyword ose me një fjalë kyçe që dikush e kërkon, për shembull në Google, edhe ti mu ranku i pare. Edhe kjo është një pozitë që për shembull ti mundesh me specializu. To ti mundesh mi përzit, është edhe copywriting, copywriter, dhe më thonë ka dikush punën vetë si copywriter. Mi sa di telegrafi ka shumë tekstu me pozitat për copywriter që mundesh me e pos. Ka për shembol vetëm për mobile marketing, ose vetëm për market research. Dhe më thonë njën pozitat që ti mundesh mu u specializu. Po, një digital marketer, i ka të gjitha gatim. Kështë që është shumë e rëndësishme nëse ti dëshiron mu njohë si digital marketer, është shumë e rëndësishme që mi ditë krejt çdo pjesë që unë i cika. Normalisht, është një pjesë ndoshta që më shumë ti e ki theksuar, por gjithsesi janë sene që lidhen ndërmjet vete, edhe nëse ti si person i përmban aftësitë tek të gjitha këto, kjo të bën shumë atë rëndësishëm treg. Edhe kemi qenë goxha konkurues me pagesa, me në më thonë me kompani që më me të ofru. Hapi tret, që une e kisha sugjeru, është me marë trajnimin e dur. Okej, të dhemisht e banëm pullëm timen, në më thonë imësum disa terme, imësum disa pjesë marketingut, imësum se qka bënë se cili, se cila pjesë. Pjesën, hapin e dytë, të më thonë, e kemi zgjedhë specializimin, a dëshirojmë mu specializu për një anën pjesë, apo komplet si digital marketer, edhe hapi tretë është për me, shtash mi morë që ato aftësit, e që ati specializimi, ose komplet digital marketing që ti duhet. Ku mundesh mi gjithë këto? Në online ka shumë kurse që ofruan prej kompanive të ndryshme të njohura, Google ka shumë, unë personisht e kom bërë një të Google ma herët kur kom fillu, ka qenë për introduction to Google, introduction to digital marketing, ka qenë folas, se tjera kanë qenë pagesë, kërë që mu më interesoj që ajo pjesë të isha për balsa, ta një është pjesë e HubSpot, edhe këto ofrojnë kurse, dhe me thonë, video ligjëratat ndryshme, edhe kursera, dhe me thonë, ofrojnë, po këto janë me pagesë, nësa e di. Edhe janë në gjuhën anglese, dhe me thonë. Tjetër, mundesh edhe në përmjet akademive lokale, si që është Creative Hub, që mund si përshambull me zgjedh online ose fizikisht, është dëshira jote. Po, përshambull, në këto mundesh me i morë gjitha aftësit që duhet. Nuk i nevoj, përshambull, pa të dëshirë me shku në fakultet. Nëse dikush, përshambull, nuk dëshira me shku në atë pjesë. Hapi tjetër është me ndërtu aftësi praktike. Digital marketing,
është një përmbajtje e psikologjisë, e zonave, edhe teknikës. Psikologjia duhesh me analizu, dhe me thonë shumë e rëndësishme mënyrën se qështë kemi folë, që asë i loj audiencë, që ati personi që ka nevoj për produktin tënë, që ka ai nevoj, dhe me thonë tehen faktikisht në psikologjinë e ati personit, edhe në atë mënyrë të e bënë dhe marketingun tënë. Pjesa tjetër është pjesa e teknike, pjesa e zonave, ku ti në përmjet kampanjave, ose zonave që ke mujtë me mbledh, para praktisht me marketingu që ke bo, bashkë asaj të bën email mas personalizum ose remarketing. Për që atër shumë të nëtërshme zonat me i pas në marketing. Nëse nuk punon me zona, nëse nuk jeni farë data analyst, nuk mund është me qeni digital marketer i zotin. Se pjesa e tretë është pjesa, dhe me thonë, e teknikës. Kemi pas me punu e shumë platforma, me shumë frameworks, me shumë, dhe me thonë, template ndryshëm, që normalisht kanë këtë dasht me i dit, me përvecu. Normalisht, në mësimi më i mirë, që këture tri pjesëve është në përmjet praktikës. Ku mundesh me morë të praktik, është së pari me ndërtu një portfolio. Mundesh me ndërtu një blog, dhe me thonë, me ndërtu një blogja, dhe me thonë online, me website-et ndryshme, me shkrujt blog. Kjo ta avancon pak pjesën e content writing. Ta një është pjesë amelëshu kampanja dvogla në rrjetet sociale. Dhe me thonë e ki, vede, dikush në familjes tonë e ka një biznes dvogl, ose tjesht mundesh me jakërku një kompanije, veç tjesht me lëshu të një kampanjë dvogl për atë kompani. Ose ki një blog, ose ki... Përdi, dhe kanë që e një që mundesh me provu edhe me lëshu një kampanjë të vogël. Nuk është rëndësishme për shembull me dhënë një buxhet shumë të madh. Mundesh me një buxhet të arsyeshëm të vogël edhe me e provu se çysh është. Edhe kjo mënyrë e bën si lloj projekti dhe vendos në portfolio. Se portfolio është një aset shumë i rëndësishëm që çdo digital marketer duhet me pas. Ajo është përmbledhje e këtij punës së çdo digital marketer e ki vë deri në atë periudhë caktuar që je. Tjetër është menaxhu accounts në social media. Krejt mundem me Facebooku ta lënë që çdo kush me qenë një faqe në Facebook ose në Instagram Instagram profil, dhe me thonë. Si është ti mundesh me kriju një blog, fashion blog. Unë e kumë fillu se në mesh me një si fmi, dhe me thonë, në 2014, në kumë pas 14 vjetë, dhe me thonë, kumë pas fillu që shtu me një blog personal, shkrujsha në artikull, për mod, për ostim, për travel, edhe o fatarit në gogja një farë audiencë atëherë, edhe tani ku pata fillu me mësu digital marketing, i përdorësha qatë faqe, qatë blog, për me mësu qëto sene, për me përbu që shme shu kampanje, që shme shkrujtë, dhe me thonë, postet mira, e tjetë e tjetë. Që që këva qenë në qëka që mund është ti me e bojë dhe me vendusë dhe në portfolio në tëndë. Tjetëra është me shiku internship se ku mund është me marë aftësi dhe projekte. Ka kompanitë ndryshme që ofrojnë internshipe pa pagesë, po edhe ato me pagesë, edhe pse ato me pagesë nuk e po kërkojnë pak një falloj kualifikimi. Po që ka, dhe me thonë, kompani që ofrojnë edhe në Kosovë, nështë edhe online, ka faqe që mundesh me gjithë edhe me shiku nëse ofrojnë internship, edhe nëse s'ki experience në hershëm në digital marketing. Po kjo është në nëntëshme, portfolio është shumë e nëntëshme. Kjo është edhe asila nështë atë që na digital marketing atë mundohemi shumë gjithdo projekt që e bërnë, si dhe mështë atë që kanë sukses me vendosë me një herë në portfolio. Sepse në tarë në kërë që ka është të një kompani për me apiku për një pozit nështë atë një kompani që ti e dëshiran shumë e post, qaj portfolio me qato projekte mundet me ndimu shumë në qëtë aspekt. Hapi tjetër është me ndërtu rjetin dhe brindin tënd personal. Është sajnë ndoshta që marketing e kësha së gjru gjitha këndë është shka folje dikujt. Unë jëmë konë shumë introverte, ku jëmë konë ma eri, edhe dhe me thonë vetëm personat që kanë orë me më folje, ju këmë folje. Këmë shku me një event, ju mullë në event, e këmë gu e vinte, nëse që atë ligjërat që ka qenë edhe jo më dalë. Po e kuptova se në digital marketing, në mënyrë që ti me arritë sa ma shumë, me të rritë mundësit, është e patjetërsueshme që ti me u njoftu me njerëz, me rritë qatë rrethin që e ki, dhe me thonë. E shumë në tëshme kjo pjesë, kështë që të qysh mund është me adonë këtë pjesë, është me ndërtu një blog ndoshta në një blog në website. WordPress ofron me kryutje një faqe online falat, kështë që ti mundesh me kryu një blog, kjo të ndimon edhe të pjesa landing page,
që është me ndërtu një website, nështë është rëndësishme me editë dhe atë pjesën. Këtë njërë të ndërton në website në tanë chat blog, ti mundesh me shkujt për punë, për projekte që ti ke bo, që i ke realizu, edhe që kjo mundet me ndimu që dikujt që hullim tonë për ty me e po. Kjo normalisht ndikon edhe të portfolio që përmenda me herët. Ti ndërton portfolion edhe kjo ndimon edhe mu njoftë edhe ma shumë. Bëje prezentën tonë dhe më të fort në LinkedIn. LinkedIn është, dhe mos në COVID fundit, është jashtëzakonisht një platformë që tjetë mundësi të pafundshme. Në thonë, une edhe pse jëmë të punu, une marë oferta dhe gjithë kohës. Këse sepse une postoj për aktivitetet që une i bëj momentalisht. Dhe më thonë, ku pas e kumë dërtu një portfolio ndoshta për një kampanjë për një klient që kumë pas për retail, edhe ka rezultu shumë sukseshme, edhe kumë hy e kumë postu në LinkedIn, edhe ish kumë shpjegu të rastanët që i kumë kuptu kër e kumë dërtu që atë kampanjë. Edhe normalisht, algoritmi i LinkedIn vepron çat mënyrë sa që kur e shet që ti jetu postu një content në LinkedIn shumë të mirë, jetu një edukativ sidomos, ai e rrit shanset që çaj postim u po te një audiencë shumë më e madhe. Kjo që është shumë e rëndësishme, çdo projekt, çdo aktivitet, ke marrë pjesë me një event, postoje, domethënë, bjerë në sy njerëzve që ti je një person që je orientum drejt rritjes, drejt zhvillimit, edhe kjo është shumë e rëndësishme që ti me edit domethënë edhe vetë se ku je, kur e shikon për domethënë LinkedIn, e shet që okay, vjet pa u marr pjesë në dy evente, se vjet le ta bëj tre. Domethënë edhe ti postoj edhe çdo tre në një që më jura sa më shumë në sy njerëzve. Tjetër është krijo një TikTok apo Instagram account dhe punës tënde. Përmenda më herët, kena akses gjithë mundemi me postu, me kriju paqe të reja dhe me postu atje sanat që na i bojmë, nëse është një content me vlerë, edhe algoritmi i Facebookut edhe Instagramit të shtyjnë të një audiencë më e gjatë. Kompanitë ku rekrutojnë, sepse unë e thashëm edhe i gjari certifikum edhe kam eksperiencë pak edhe në rekrutim, kur rekrutoj stani parë është jashtë LinkedIn profilin. Më thonë, çka merret? Çfarë eksperiencë ka? Aty vendosen edhe aftësitë, më thonë. Gjithashtu nëse ka nëj profil edhe në Instagram edhe Facebook. Çka miret kjo person? Dhe me thonë, kjo më intereson shumë se a i përgjigjet qaj person kulturës të kompanisë që une e kam. Kjo është ajo që ka bëjnë rekruterat. Sot rekruterat nuk janë më të orientum vetëm në intervista tradicionale me të po dhe me të njofë me intervjist. Ata u lëmëtajnë shumë a shumë. Gja gjithë kohës. Shurëm se qëfa loj një lje, qëfa loj aktivitet e ke marë pjesë, qëfa loj projekti të ndërtu për momentin, edhe në bëtë kësaj, ata e vërësojnë edhe të bëjnë ofertën për punë. Tjetër është me shku në panajire pune, eventet të marketingot, jo vetë marketingot, qëto eventet që ti mendonë që mundet me të një mume u rritë. Ka mundet me qenë një event për website ose për web, kjo është qëta është një pjesë shumë rëndësishme për marketerat, po ti e kupton ma shumë, dhe me thonë e kupton halo ma shumë se qysh në prapa vi programirat qysh ndërtojnë qatë website që ti e promovon. Ose normalisht programirat kur tërtojt website ndërtojt me taskat që marketeria ja programirat. Cëla pjesë duhet me do në fillim, cëla pjesë më poshtë, që që është rëndësishme me kuptu pak edhe prapa vin e programirave, e dizajnerave, që që gjitho event që ka lidhe me design, website, teknologi, digitalizim, AI, unë të kisha së gjëru që ti me provu edhe me shku edhe me marë pjesë. Është diçka që ja vlenë, është diçka që ti njoftosh me njerëz të ri, kjo është e mira e kësaj, dhe përthonë në momentin që ti njoftosh, shkon e fletë me dikën, a i mundet me pas në kompani ku mundet me ta ofru punën, ose mundet me pas një kolegë që është të kërku për social media manager, edhe të mundet me ta bos një ofertë, mundesh kështu e rritë rjetin, ose heq mos me këshy të këpjesa e punësimit. Vetëm me pas dikën, me kryu një shoqëri, ose me kryu një mardhanje me të që në tarmë nëse të nevojit e dishka isha që ajë person është me eksperiencë, ti mundesh me kërku në divë. Edhe gjithmonë mundi me invojt kontaktet për bashkëpunim në tarmë. Kështu që gjithmonë, ndërtoj e LinkedIn prezentën edhe të shkon në panajire, tregoj alë dhe me thonë, konektonë në LinkedIn, mboni kontaktet edhe kini me pas të shumë vlirë ko. Unë e fillimisht, kur fillu me mësu, me ligjërus, dhe me thonë që gjithë kohë, u takojsha për pjesë projekti, nuk është se më ka pas shku mendja që mundam e pas në përfitim për e tërne.
Edhe ligjërues gjithmonë kam thonë që më jepshin, do me thonë, një projekt, hej, e kena një event në kompani që jem të bo. Hajde, apetin, mund është më ardhë mësuj, diçka e mirë. Ose kam një projekt që nuk po di kujtë mja dhonë. Ti e studenta është e vërtit, po nështë ta ndimon edhe kje pjesa me praktiku ma mirë që të stane që unë jam të shpjegu. Që kjo është diçka e mirë që mund është të me bo, është rjetizimi edhe brendi, që të janë shumë transition të dika. Hapa tjerë është me qëndru e përditësu. E përmenda dhe maherët për përmend prap. Digital marketingu gjatë gjithë kohës po ndryshojnë. Nuk e di se qka është të bo Mark Zuckerberg, ta është që unë jam të fojtë për momentin, se të kohë dhe të fundit është të bo shumë ndryshime në business manager, po që është edhe të tishme që na me i qëndru të përditësu. Dhe me thonë, i shojmë që ka të rejnë Facebook në lidhje me regulat e reja të Facebookut, që ka lidhje në, dhe me thonë, të reja në Instagram, LinkedIn, nëse ka një ndryshim në platforma që jemi të vërdorë, për shembull në Creative Hub e përdorim platformë Active Campaign për e-maila, edhe sot, edhe pse, dhe me thonë, unë e kom experience shumë e Active Campaign, ka workshopit që këta ju ofrojnë, edhe prap i ndjeki shkaku që naj update i rim ka ik, nëse mi ikë naj update, tuk ish muj me shpizu që ato mundësi që po jep që ajo platformë. Që është shumë rëndësishme me qëndruj për diktum edhe për mena. Qiko online, ndjek ligjërata që i ofrojnë online ligjërus ndryshëm, markete ndryshëm, ki kurse edhe online në gjuhën angleze, normalisht akademi tjera mundën me të një mu gjithashtu me i futu aftësit e ndryshme dhe tjetë. Pjesa është me apliku për punë dhe internshipe. Për shkak të kesës modhen, shos që ofertat në herë për punë sojnë 4 vjetë eksperiencë, 2 vjetë eksperiencë, 3 vjetë eksperiencë. Po besoni, nëse vetëm prova apliko, sepse kërkesat është shumë e modhe, munges për digital marketer është shumë e modhe, qështash, ti mund është me kohën për punë ideal. Edhe nëse ti e student, ka shumë kompani që të ndjemojnë, që të trajnojnë edhe vetë ato internally, që ti mu u zhvillu. Dhe më thonë, apliko për punë, provoje, sepse kur nuk i dhjetë. Tash, kërkesat janë shumë tarta dhe kompanisë sot nuk kanë qysh me imbulu, dhe më thonë që ato. Se, është interesant sepse na kemi edhe Akademin për burime njëzore dhe kur bisedoj me ligjërus që janë rekrutera që vinë dhe spjegojnë në Akademi edhe isha të bisedu me njënën për qështje të digital marketing, u konë prej është menaxhere e burimeve njerëzore në Finka. Edhe sa është problemi i madh tek pjesa e analistëve të zonave edhe digital marketerëve, pas se s'po mujna mi mbajt në kompani. Shkaku tha se po marrin oferta më të mira në kompanitë të tjera ose jashtë. Sa edhe shumë e vështirë gjatë gjithë kohës po punojmë njerëz, apo den, edhe najherë jemi shumë të gatshëm për me marr edhe me trajnu na vet, vetëm me fillu punë. Se është bërë një trek shumë konkurruz. Kështë të ti, duke mora aftësit edhe duke apliku në vendet ndryshme, në të shqipe ndryshme, i rritë mundësit e tua. Kjo është shumë rëndësishme. Edhe nëso vazhdimisht. Mësimi është pati të sushëm. Sa ma shumë të mësojsh, aq ma i vlerë për shumë bosh. Nuk edhe nëse bosh menager, ose edhe nëse bosh drejtor i marketingut, ose bosh CMO i marketingut. Nëse ndalon së mësume, nuk kemi rritë për para. Që që është një pjesë shumë e rëndësishme që gjithë se cili për neve nuk duhet kur me ndalu. Që që nështë është tingle pak si klishe o si nonat qëtare që me mësu vazhdimisht, po është diqka është shumë e vërtit. Nuk kurtuem sim nuk është vetëm universiteti, shkolla ose diqka lidzimi, informatat, me qëndru informum, është edhe kjo është mësim. Gjithë shka është mësim. Edhe nëse takosh me dikon në rrugë, me një marketer ose me një person që ka një kompanije dhe vetëm bisedon me ta, edhe me ta, dhe me thonë, më thonë sa një treja që mund është temi i një zhvillu. Unë e kom, nuk kom diçka me shtu, për pas të me dojt e kjesa e pytjeve, përshka këtë dëshuën e dhonë edhe një pjes pytjeve, ku ju mundaj me bo, desha me ofru me tregu një farmunësie që unë poja ojab, edhe të se kina lajmru ma herët, dhe me thonë, sepse kina dosh me bo një surpriz. Për gjithë juve, që jeni të interesume dhe që jeni pjesë e këti kurse, kemi mundësi me aldon 10 për juve bileta falas
për panajidin e punës që ne në Creative Hub jemi të organizu me 10 shator. Që shmune mu bo pjesë të, unë atë me njëherë mas ligjëratës, sot me, kom e avdërgu një Google Form, edhe jo se cilë kemi mi dhonë donat e juve atje, edhe tani në mënyrë të rëndomt, në fund të ligjëratës së nesëme, kemi mi zjetë 10 personat se cilët, dhe më thonë, kanë me fitu qëto bileta. Panajidi punës, që flasë pak për të, është tim dhe kompanit më të njëra të teknologjisë në vend, të cilat jam të punësu jetë vetëm në pjesën e digital marketingut, edhe pse kur ma dërgun listën se qëfar pozita jam të punësu, kështë një numër godjatë madhe dhe pjesën e marketingut digital. Ato jam të punësu dhe me thonë dhe pjesë e data, HR-et, grafik dizajnera, UX, UI dizajnera, pjetë dhe me thonë pozitat ndryshme. Edhe kishën dhe me thonë topëna edhe për personat, edhe për internship, dhe me thonë për personat që nuk kanë experience. Kështu që nëse ju jeni të interesum për me marë pjesë, në gjithashtu kemi edhe një panel diskutime se qysh me fillu një karrierë në tech, që digital marketing sigurisht është pjesë e karrierave në tech, të në teknologji. Ashtë, dhe me thoni, kemi godzat disa të tumë, dhe i tash, që ka mui me e të regu njënjën prej panelistave, është Dorontina Jakube nga The Headhunter, e cila ka experience se që shi zhvillon ajo punëtor të vetë e pjesa e teknologjisë. E kemi që Lik Njimonin edhe Gentian Lukën nga Telegrafi. Kështu që janë disa të tumë që mundën i me nësu shumë prej të në. Është një paradjen dhe godja e njëshur. Gjithashtu nëse jeni tjesë dhe më thonë vini në job fair, keni me pas mundësim që me fitu edhe një boost pilot për Akademin e Creative Hub. Kështu që, kjo është një surprizë që pata për juve sot. Dhe më thonë në e-mail dhe audërgoj linkon e Google Formës, ati aplikoni edhe tani mundeni me marë pjesë. Djetë prej juve, dhe më thonë, kush është ma me fatë me marë pjesë. Okej, dalim tani të këpjesa e pyqeve, për para se me dalë, dhe më thonë, dita e dyta është nesër, kështë që vazhdojmë të këpjesa e pyqeve. A moj dikon me ndimu që shka në e pjesë që se ka kuptu ose dëshironë me mësu më shumë, unë jam e hopun. A dita e? Përshëndetja Linda dhe përshëndetje Krejtëve fillimisht. Unë jam Ardita dhe deshta fillimisht me tregu arsyem se po marë pjesë sot në këtë workshop. Unë kom përfundu para 2 vitesh një trajnim që ka zgjat më shumë se 6 muaj për digital marketing, po ashtu kom përfundu edhe një trajnim tjetër ekstra për graphic design. Po nuk është se komuj shumë kyç në tregun e Kosovës, edhe pak e kom pas ashtu një farë pasigurie për me hullum tu shumë, ose për me marë guximin me ekspozu vetë në tregun e jashtëm, edhe kisha dasht me ditë a ka në i farë mënyre edhe për neve që i kena përfundu trajnimet, që me mujtë me përfundu pak ma shumë backgroundin tonë dhe me fituat sigurin për me gjithë vetë në tregë. Ku do të qoftë, në Kosovës e jashtë? Pa tjetër, përvim të ato pjesa, të ato hapa që dhe të ka ma herët, është shumë rëndësishme networking. E pas ke kry trajnimin, dhe me thonë, nuk e di në trajnimin ku ke qenë, a ke pas mundësi me punu projekte, që projekte që janë shumë të rëndësishme, në momentin që ti ke projekte, vendosja ta me një portofolio, mere CV-n, dhe trajni CV të fort, sepse është gjogja e rëndësishme me gjithë edhe që shumë prezentu, përdore LinkedIn, është gjogja një platform që të mundëton të jepë mundësi të shumë ta, shkruj për stane që i kemë sunë që atë trajnim që kemë orë pjesë. Në dhëtë me qenë për copywriting, sa këshida që ti me ndonë që janë të mira, ose që i kemë sunë në që atë trajnim, edhe që të kanë zimu, që me ndajnë edhe tjertë mundën me përfitu për që atyre këshilave që ti ki. Në thonë, gjullë pjesën e brendit personal, dhe tani shkona për evente, panajire punës, kjo mundët panajiri punës që na përëfrem mundët me qenë një mundësi shumë e mje për ty, që që të ufraj pëse jo me marë pjesë. Është edhe pjesa, dhe me thonë, e projekteve, brendit personal, nuk e di a e interesum për vetëm për me punu full time, dhe me thonë 9 to 5 në kompania, për e interesum edhe për freelancing. Për të dyat, në fakt, jam faqën dërhyva, për të dyat jam interesu, po pak jam zhgënyu se e komajt një dy internshipa, një u kanë për
performance marketing, edhe tjetra u konë për SEO, po u konë për këtë pjesën për backlinks, do më thonë nuk u konë për... Edhe nuk është se më da shumë e knashun, se qëllimi kompanive u konë ma tepër për me me majt punën me praktikanta, jo për me majt dikon me zhvillu karriere, dhe unë sinqerisht e kom pas synimin me zhvillu karrierën, edhe fatkeqësisht po e shoh pak si të pamundur në Kosovë, nuk e di, jam pak e zhgënjyme edhe dëshpërume. Po, e kuptoj plotësisht, sepse normalisht kur e ki kur fillon me mësu edhe angazhosh shumë në diçka, edhe nëse nuk, do të thon, puna normalisht është problemi vetëm, edhe kur e shet që nuk po mundesh me gjithë vetën, për shkak të parë internship, po nështë ataj internship backlink, nështë nuk është diçka që ti të pëlqen me bo, nështë më shumë pëlqen paperclip, ose copywriting, ose social media. Kështë të ofroj që ka mëjme të sugjerunem, që ka e ju thome dhe studentave tonë, edhe pëse na të gjithë kohës organizojmë konkurse pune dhe referime me tapë, është që deri sa ta zbulesh vetën, vetëm apliko, merë pjesë në për evente, qoja LinkedIn connection çdo kujt që ti mendon që mundet me qenë CEO i një kompanie, rekrutera vetë ndryshëm, vetëm bën, dhe me thonë, connection. Dërsoj e qatë LinkedIn, edhe unë jam shumë e sigur që kime mërë shumë, shumë ofjeta. Se se për momentin ti je pa dukshme, ti ki aftësi, ti ki projekte që mune, pas ke dhe eksperiencë në gjithë të shqipe, këto nuk janë, dhe me thonë, pavarësisht, a ke mujtë me fitu shumë, këto janë diçka që ti e ke bo, e ke kry, edhe këto është një blesh që ti e ki si marketer. Showcase that, apë dhe tregoja botës, do me thonë, ose rekrutirave që ti je një person që i ki aftësi, je gatsh me punu, je një person që zhvillohet. Që ato janë, do me thonë, një atë, me marë pjesë në për evente ndryshme, me e këshiku në Upwork, të kisha sugjeru, fillo me ndërtu një profil, mundesh me gjithë nashta edhe diçka që të ndimon online, se qysh me e fillu, edhe që shkon ke puna e pagesë, ose e di se hala është problem për Kosovë, po që mundet me të ndimu shumë. Kjo është sugjerimi vetëm. Edhe ku i djetë nësha fitën nesër, mund është më ardhë sot një javë në panajës punës, edhe mu taku me shumë rekrutera dhe me shumë kompani. Vatë edhe se cila kompani ke shku, dhe me thonë, jetu apliku. Se kompani serioze nuk besoj që t'la në keqë. Dhe mos kompani që kanë nevoj shumë, që ti, për shumë ma i kemi gjirafën. Gjirafa nëse t'jep një internship, ajo e disë që ka është të bo. Ne kemi The Fighting Bank, Tabin, ne kemi Brand Plant, ne kemi Origina, ne kemi Karotën, për që janë të kërku dhe me thonë edhe ata me punësu digital marketera. Që që vetëm drejtore të ata persona, mund është me shku me i vizitu të ato stendja, se të kioska ku janë të qëndru, edhe tjesht shkom bisedon e ta, ja të regon CV-in, ja të regon projekte të dhe të mund është me zhullu. Êshtë rjetizimi është qesi kryesor. Për mendimin të tam, rjetizimi është qesi kryesor, për me fitu punë. Që e kemi edhe disa nderime po pyet si vajen çmimet e digital marketing në Kosovë. E thash si junior, edhe nga provoja e jame, mundesh si social media manager, fillojnë të 500 eurove. Normalisht, në momentin që ti në momentin që ti rritesh edhe aplosh më shumë të rriten më tepër. Internshipet paguan më pak, për jetë të vërtetës, po që me njëherë, unë kumë pa kompani që e kam pas një të shqipje nështë pak me që të vogën me qmim, ose nështë e kam pas papagis, po rruga ka qenë shumë korekte në atë aspekt. Tash, kërkesa e ka rritë pagesat shumë. Kushtimi po pytë, gjatë i gjatës e përmendet që të dhënat janë bërë për digital marketing. A mundë me ditë pak më gjësisht që qatë të dhënat shë bëhet fjallë? Po të jetë një lojt zonave që une e përdori shumë. Pixel është një falloj kodi që na e vendosim në website-in tonë. Na e tojmë, qaj Pixel imbler zonat ose aktiviteten që qaj person ose dikur që viziton website-in tonë bën në website. Në tonë ku klikon, ka kliku të që ki buton, e ka shiku qëtë video, e ka shiku këtë foto, na kriti din. Normalisht nuk i di me emrat, të janë shumë, dhe me tonë, privatësia janë shumë e rëtëshme, po na i dim se një numër i konsiderushëm për shtypë që të butune. Tani, unë shkoj në Facebook edhe i thamë,
Merre që ato donat prej pikselit, kryoma një audiencë e cila ka kliku në butonin aplikot tani. Edhe në basë ati butonit, unë e kryoj kampanjen edhe i targetoj njerëzit. Nëse dikush ka apliku, por nuk është regjistru, unë me ja e qoj një ofertë nështë amat personalizume, ose ja ofroj dhe me thonë një mënyrë të re që na, një mesaj të re që na nuk e kena bo ma herë. Që që kjo është një lojë donë që na mujna me përdojtë. Aktiviteti i audiencës në website. Është një event shumë rëndësishme dhe shumë dhe mos. Dhe mos nëse ki jetë të shqit në retail për personat që jenë të shqit online, kanë website dhe më thonë e-commerce, është jashtë zakonisht shumë, shumë e rëndësishme me pas pikselin e instalum, sepse është, dhe më thonë, është shumë e rëndësishme me ditë se qka të bo. Nëse dikur shamë dhe ka shtu produktin tënë në shport, po nuk e ka ble, si mund është me aqru një ofertë personalizumë ati personit. E shetë që ka një ditë rja nuk e ka shiku, mund është me aqru, dhe më thonë, me të regu që par vlere ma mirë ka qaj produkt nëse e blejnë ata. Të janë donat që mund është me përdojtë. Ose dikush që ka vizitu faqën tonë në Facebook, si mund është me mbledh një audiencë vish me njerëzve që kanë kliku të faqa jute në Facebook, ose që e kanë shiku vetëm një video. Donat tjera mund është me thonë qëfar moshë është dikush që po interesuat për akademinë e digital marketing. Na kryqë të dona i mbledhëm në përmjet CRM-it që e kemi, edhe në përmjet email marketingu që e kemi. Kush ka kliku në qëtë link, kush nuk ka kliku, e tjere tjere. Të janë donat, më thonë që mundeve. Ka përse ati ta më gjenë mje që t'ka këllëshy, që përsej që t'ndimojnë. Zodina pëtë për SEO, është e interesu me do më thome këllu karirë, qëfar aftish më duen për të qenje sukseshme në Search Engine Optimization. Search Engine Optimization është këtëra një fush panjohër për shumitën në njerëzën në Kosovë, të mos, të këpjesa e kësaj është janë disa pjesë është technical SEO, pjesa teknike e SEO, on-site SEO edhe off-site SEO. Ti në fillimisht duhet me ditë se qysh me përdor website-i qysh përfilohet, kjo do të në bashkëpunim me programirat, po SEO-t nuk janë programirat se na herë e pështjelin pjesën. Programiri kodon, SEO-ja e regulon website-i në atë mënyrë sa të mura në ku më lartë. Duhet me ditë me shkruj content mirë për mbajtëshëm, qaj content që është në website me kon i qartë, me gjithë keywordat e duhur, se qëfar keyworda është të kërku audienca, nëse për shembull e ki jetu promovu atlete, dhe me thonë vrapimi, ti duesh me ditë se qështë janë të kërku njëzit, dhe me thonë atlete vrapimi në Kosovë, ose atlete vrapimi në Prishtinë, ti duesh me ditë me analizu me bo keyword research të cilat keyworde po kërkojnë më shumë, edhe në bashkë aty në timi thonë Google, që për që të keyworde, website jam është i duhur e për mura vitë. Të janë sa gjona, po beson ka halo ma shumë, po nesër mujme forë ma gjënësisht për pjesën e SEO, që nështë edhe kërë në të qyshë. Okej, faleminderit. Ska përse? Ska përse e kushtrem? Disa, këtoja po për disa këshilla se gjerime për dikam që është me zero, si mund të kyqen në këtë drejte. Ta është fillimisht hapi parë është me analizu, ta është që kjo karjerë për ty, këj kurse është të bo me që qëllim, që ju me e pas se nëse që kjo karierë është diçka që ti do me e bo në tarmën, a ju në disa hapa, dhe me thonë, që a i hapi par ka që ti me kuptu, dhe me thonë që ato termet e marketingut, me kuptu se qëfar bën një karierë e marketingut, se qëfar është në përgjithësi marketingut digital, hapi dytë është me USB specializimin, i treti ka trajnimi, i katërti ka për me ndërtu projekte në aftësi praktike, brandin personal dhe networking ke hapi tjetër, tani është mësimi vazhdueshëm e tjere tjere. Po që ky kurs është hapi i pari duhur që ke bo për me fillu, sepse unë vetëm i përmena këto këshilla që ti ka më herët se që shpundësh me fillu. Trajnimet janë shumë të nëndësishme gjithashtu, nëse ti nuk dëshira me vazhdu fakultet 4 vjetë, mundesh me mësu online, në faqet huja, ose në akademi lokale që ofruan në Kosovë. Endonita, kom e fillu fakultetin në marketing në UPA, është tash koha e duhet me anis kursin, apo më duhet me pyrë ma vonë me anis. Kursi është për gjithkant, të me thonë akademia, nëse po fletë për akademin e Creative Hub, akademia është për gjithkant, programit që na kemi ndërtu qofsh nëse ti e me zero experience, mund është me fillu
makina po student që janë kon, kam punu sales agent, nuk kam pos në një rritë më hershme, kam pos student që kam punu, janë kon në ekonomi, dikush tjetër, nuk u kon shkoll, në fakultet heq, vetëm e ka kry shkollimin e masëm, kam ujtë me fillu. Ka edhe për atyre e përmenda merët që kam pos master në marketing, lartona bile, ka qenë edhe emri e saj, po ka orë në akademi se ju ka dashë mësu digitalizimin e marketingut edhe me morë që ta aftësi që tash në shtikur ku tregut. Me një herë i ra me ndryshu punë. A mund në me të sejtë diçka? Kërkoj falje për ndërprejmja? Po, më stani. Unë jam vetë se në marketing në UP, edhe vitin e parë vetëm sa e kumë përfundu. Që to gjona që i ki përmend ti, për ligjëratën që na e përmende në për digital marketing, është konë vetë në viti i parë edhe sa i përket marketingut na kemi matë ti për pak informacione. Krejt që au konë që kemi mësu, jenë konë 4 pët, 4 cët, edhe diçka ma ekstra, diçka strategjit marketingut, strategjit tyrë se dalë, se diçka ma ekstra absolutisht prej gjonave që i keni përmend ju, unë sot do me thonë informova, pak ësë ma shumë, faleminderit shumë prej teje. Përsa i përket edhe do është ta me cikë diçka për këtë vojzën që do është kam ja fillu do me thonë marketingut, do të më konë pak sa vetë mu informua dhe vetë me kërku rrugë për me marë informacione për marketing, përsa i përket u pës, pa do është me vendosë poshtë ose diçka, po viti i parë është ma shumë ekonomi, edhe ti për pak merë informacione sa i përket marketingut, e sidomos marketingut digital që merë informacione ti për pak. Faleminderit. Faleminderit, Orgeta, ka për me një informata shumë të nësishme, sepse unë nuk jam konë marketing, po në basë që asyre që akum dëgjua, janë të njëjtë atë sene që dhe të teke. Dhe me thonë, fatkeqësisht në Kosovë nuk i abditojnë programet e fakulteteve. Dhe me thonë, është një program që para 10 viteve është bo, edhe thjesht nuk e abdetoj me trendet e reja që kërkohet. Unë e majmen në Creative Hub, se unë jam konë edhe unë studente në Creative Hub para 4 viteve. Këna mësu disa gjona, dhe me thonë që sot, unë është mirë që i di, po thjesht është bo update programi, sepse një në standet që sot kërkohen, dhe me thonë studenta që kam mësojnë sot nuk i kom sune para 4 viteve, sepse standet ndryshojnë vazhdimisht në digital marketing, si duhesh me qëndru trendet jashtë zakonishëm. Kështu që nuk ka problem nëse ja nis kursit ose akademisë sot, ose mas një viti, edhe pse ma herët është shumë a mirë, sepse tim son digitalizimin, a beden? Është pjesa më e rëndësishme kur vit. Qashtu që është ta Orgeta, fakultetet janë ma shumë teori, katër cëtë që nesë nëse aplikon për punë, rekruteri nuk kam e sytë ajde katër pëtë dhe katër cëtë. Është adi me në shu një reklam në Facebook, me sa një parë që kanë vetë pitë. Ardita pësot në kurs, krajnje më sënë më të tipë për digital marketing, sësa në universitet. Për fatë të vishë e më pashe kalla që japim për pasit diplomës të fakultetit për punësim. Nuk i di për eksperiencën tonë, Ardita, po une ku më apliku, dhe me thonë, para Creative Hub, kam apliku në shumë kompanije dhe ma dje njona ka qenë shumë serioze një kompani që nuk du me e stik emrin. Kur jam konë takim me ta, e ku mojtë bile online takimin, nuk në asë një moment nuk ma kanë kërku diplomën e fakultetit, dhe më thonë asë që e kam përmend heq diplomën e fakultetit. U pata përgati që apedin me folje dhe për fakultet që akum studiu, po që une jam interesume për digital marketing edhe që kam certifikim, dhe më thonë jam kru studiu, ishte në atë moment jam konë studente, po në asë një moment nuk ma kanë kërku. Edhe une, ekipën tem tash që e kumë kryu të marketingut, në asë një moment nuk e akumë kërku diplomën e universitetit. Më thonë ka pas njës që me master kanë aplikun pozitën që une e kumë pas topër për marketing coordinator, po personi që më ka të regu ma shumë aftësi, që ati ja kumë ofru punën. Edhe shumica po flasë për kompanit në teknologi që janë kompanit treja, e jo këto klasiket vjetra, sepse këto edhe nëse shkon nuk është zhvite shumë se në bëjnë marketing duon, a veden, po marketingu në dhe me thonë nëse aplikon në këto kompanit e mbloja, sukses në Girafa, Radix, Kupedione, Telegrafi, në asë një moment nuk unë për rastis me post, dhe me thonë kërkesan të fillojit. Po që nështë avarët edhe ka hala kompani, nuk po thamë që s'ka heq, po që shumit ata shë jë më shumë të orientume në aftësi. Edhe na plus,
ku bashkëpunoj me kompani për studentat tonë, për me i referu, studentat tonë asë certifikata nuk e kanë të akademisë, dhe me thonë, po janë punësu. Për shembull, Ediana hala nuk e ka marrë certifikatën, po është të punu në bankën BKT. Nuk e di, a nuk kom dalin mu pyqe, nëse ka dikush, se nuk për shumë. Nëse nuk keni pyqe. Nëse nuk keni diçka pyqe tjetër, ose nëse ju kujtohet ma vonë, a mundeni lirisht me i rujt për nesër, ku keni mu e shku pak më në detaje për se cilën pjesë të marketingut, edhe nështë kjo kam ju ndimu me qatësu ato pytje që i kenim. Ok, mbesim të anë kontakt, edhe dëgjomi nesër, mos haroni në isën në ora 18, në ora 6, është i njëjti link që jeni sot, gjithës si drini, kolegu jam kam e ja u dërgu prap linkun, si rekujtem që me u kyqë, po, gjithë të si është kërë i njëjtë. Falim okay. Dhe shumë, Marenda, ciao. Krejt veçeri që pjesë marës, e dëgjohemi o të shihemi nesër. Tëm tëm.